historinë e Vllaznia Ultras, një histori që nuk flet vetëm për futboll, por për dashurinë ndaj qytetit, ndaj ngjyrave kuqe blu dhe për një besnikëri që nuk u shua kurrë. Historia e grupit të Vllaznisë Ultras fillon në fillim të viteve 2000. Ata janë vazhdimi i traditës së vjetër të mbështetjes së ekipeve sportive të qytetit tonë Shkodrës. Marrëdhja në Shqipëri të tifozërive nga Kosova dhe atyre të huaja u pa e nevojshme mënyra përkrahjes së ekipeve që të ndryshojë për mirë dhe të bëhet më organizuar dhe më gjithëpërfshirëse. Si rezultat i kësaj, disa prej djemve që ishin pjesë e tifozave aktiv në qendrën e tribunës ballore filluan një organizim të ri, duke u spostuar nga qendra anësore e tribunës dhe duke përdorur mënyra të reja të mbështetjes së ekipit të futbollit vllaznis. Të bashku me Tut Rahmanin, Damir Beqirin, Xhevat Xhatojen, Astrid Karakaqin dhe shumë të tjerë, filluan bisedat për krijimin e një grupi ose shoqate tifozash, e cila duhet të kishte një mënyrë të re organizimi nga mënyrat e përdorura më përpara. Edhe në kontaktet me tifozë të tjerë në qytet, ishte përforcuar kjo ide që organizimi të bëhej, por jo sipas modelit të shoqatës së vjetër, të krijuar prej Tutit, por sipas modeleve të reja, ashtu siç i kanë edhe vendet e tjera rreth nesh dhe në Europë. Eksperiencën e fituar nga kontaktet me grupe të organizuara nga Kosova dhe informacionet e marra përmes internetit, kjo mënyrë e reorganizimi u pranua bashkërisht nga të gjithë dhe filloi puna për krijimin e një grupi të ri. Grupi i afron edhe djem të rinj shumë aktiv: Klodi, Fatjoni, Mirsadi, Arvli, Malvini dhe Adami. Organizimi filloi në 15 ndeshje të radhës që u bën me sforca shumë të mëdha. U paguan prej nesh, Flakadana, Lodra, Flamuj e tjerë. Koha kalonte, por vështirësitë u bëshin edhe më të mëdha, sepse stadiumi kishte filluar të kishte rënje në njerëz, sepse Vllaznia nuk po ecte ashtu siç duhej. Vendosin që të mos shkojnë më në stadium dhe për disa kohë, grupi tifos nuk paraqitet në stadium. Në atë kohë, Vllaznia bie shumë shpor poshtë dhe tribunat boshatisën deri në rekordin historik, ku se ndeshje normale në Shkodër, tribuna 20 nuk ka asnjë tifoz. Koha ecën dhe ndërron edhe drejtimi i Vllaznisë, dhe me që në fillimet e këtij drejtimi të ri, shikohen shpresa të mira për Vllazninë, vendosin të rikthehemi në tribunë. Rikthimi bëhet jo më në vendin e zakonshëm, në mesin e 20-shës, por vendosin të dalin në Hark, ku në 2 ndeshjet e para në Shkodër organizohet një atmosferë mirë, në ndeshjen e parë me Luftëtarin dhe në të dytën me Tiranën. Përdorin në këto 2 ndeshje Flamuj dhe Flakadan të Vlem me shumë mund e sakrifica prej nesh. Të bashku të gjithë djem vendosin që të vazhdojmë klipon në Hark, edhe për arsye financiare, edhe për arsye se në mesin e 20-shës kanë ndëruar tifozët dhe në organizimin aty ishte edhe më i vështirë. Organizimi ishte i vështirë për arsye se tifozët atje janë më shumë të pritur ndaj shqarjeve se sa ndaj mbështetjes së skuadrës. Një arsye tjetër është edhe ideja që të spostojmë rinin në Hark siç e bën e gjithë bota, duke dalë mas portave sepse edhe lirshmëria për ta bëhet tifo edhe më e madhe. Në shumë ndeshje në vazhdim që ndrojmë atje, edhe pra nesh fillojnë të afrohen edhe tifoz të tjerë që fillojnë të mbështesin Vllaznisë sipas mënyrave të reja. Gjatë kësaj kohe, në Hark mundësohen nga disa shokë tonë edhe Flamuj të vëdhenj 5 metër që për herë të parë valvitën në stadiumin tonë. Edhe nga ana e klubit ka interesim për këtë grup të ri që bën tifo në Hark dhe fillojnë kontaktet e para mes nesh dhe drejtuesve. Bisedimet kryen me personin e caktuar në klubin Vllaznia për kontakte dhe biseda me tifozërinë, person me të cilin vazhdojnë edhe sot. Koha kalon, por në Hark, i cili në ndeshje të veçanta, hapët vetëm sepse ne kemi kërkuar të jeti hapur, numri i tifozëve fillon të bjerë dhe marrin një vendim. Edhe sepse ka kërkesa nga tifoz të ndryshëm në mesin e 20-shës, për rikthimin ton, atë edhe për organizimin si
sipas kushteve tona të tifozërisë në atë pjesë ku tradicionalisht kanë ndej tifozët aktiv të vllaznisë. Rikthimi jonë aty pritet një nga pjesa më e madhe e tifozëve tek ndeshje që tifoja bëhet shumë e mirë. Në këto kushte, nga ana e klubit merren masa që të ketë vëgjësira për tifozët edhe në ndeshjet jashtë dhe fillojnë të vijen në dispozicion edhe autobus për ata tifozë aktiv, të cilët nuk kanë mundësi të mira ekonomike që do mund të udhëtojnë edhe në qytete të tjera për të qenë prezent dhe aktiv në programin e skuadrës tonë. Mund ta theksoj se në këtë sezon që kaloi, organizimi më i mirë jashtë ka qenë në ndeshjen me Tiranën në Tiranë, ku koreografia e përgatitur në atë ndeshje dhe programi ndaj skuadrës ka qenë në nivelet më të mira, kushtet tona që kishim në atë kohë. Për të gjithë, shihet e domosdoshme klimi diçka më të organizuar dhe për të tërë, me mirë kuptimin e klubit të Vllaznia, bën një takim në zyrat e saj për të parë mundësinë e krijimit të një shoqate tifozash, ku si fillim mund të ndihmonte edhe klubin në ato që kishin mundësi. Në mbledhjen e mbajtur në ato kohë nga disa tifozë të respektuar, por të vjetër në moshë, insistonin në krijimin e një shoqate tifozash, ndërsa nga më të rinj në krijimin e grupeve të tifozëve. Në fundin e mbledhjes, u ra dakord për grupimet dhe opsionin shoqat raposht. Në rënien dakord për krijimin e grupeve të organizuara të tifozëve, filloi edhe puna më e madhe për të krijuar këta grupe në mënyrë që grupet të afrohen që shumë dhe vetit sa më shumë tifozë. Sa më shumë tifozë të grumbulloheshin sepse do të konsiderojë një grup tifozëri, ai që do të mund të afronte pranë vetes të paktën 10-20 veta, ku si ndihmë të këtij grupi nga ana e klubit Vllaznia do t'i jepi edhe një hapësirë në ambientet e stadiumit për ta përdorur si vend takimi, magazin për materiale të ndryshme ose edhe thjesht si vend që grupi të përdorte për nevoja të tij që do t'i duheshin të menjëhershme. Po para këtij takimi kishte marrë masat dhe pasi ndodhi edhe emrat e 20 anëtarëve të tij, paraqitet me emrin e vet, Vllaznia Ultras, dhe me moton Create, dy ngjyra një skuadër, u organizua edhe ky grup. Me organizimin e ri në harkun e tribunës veriore, që nga kjo kohë nuk mungojnë ndjemtë e Vllaznia Ultras, një ndeshje pas ndeshje, ku mundohen me aq sa kanë mundësi të ngrenë sa më lart emrin e qytetit dhe të Vllaznisë. Në historik mbesin disa ndeshje në Shkodër edhe transfertat e Tiranës, Elbasani, Kurrkuk e tjerë. Gjenerata e dytë rendolli një hap më parë me smallimin e Vllaznisë Ultras gjatë viteve 2010, duke qenë të dashur të përkrahas të mirë të Vllaznisë në hark, afrohen edhe anëtarë të tjerë të grupit që e shtojnë edhe më shumë dhe fillojnë të bëjnë vendin ku ata rrinë në tribun, si vendin ku rrinë ultrasit. Përveç Vllaznisë Ultras, jepim ekipin e futbollit, gjenerata e dytë fillon përkrahjen edhe në sallë, ku mbështetet basketbollin ato kohë i përfaqësuar denjësisht dhe medaljen kampion. Epik është atmosfera e krijuar nga Vllaznia Ultras pas marrjes së kupës së kampionës në basketboll, ku e gjithsalla salla u entuziazmuar nga pirotehnika dhe favoritet e vazhdueshme për Vllaznin. Gjatë kësaj periudhe, klubi zhytet edhe më shumë në probleme financiare, një jo seriozitet i madh shfaqet në klub, ku pronësia merret nga një kompani që në fund do ta çojë ekipin në borxhe të mëdha dhe kriza financiare. Në ato kohë, stadiumi edhe njëherë i rikthehej Bëshllekut në shkallët e tij, ku prezent janë veç ultrasit, madje as familjarët